Miqtë e mi, mirë dita dhe mirë se erdhët. Edhe këtë të hënë të 7 marsi do të jemi së bashku në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur. Prandaj uroj të gjithë mësuesve dhe pedagogëve kudo që gjenden, por edhe nxënësve dhe prindërve të tyre gëzuar këtë ditë të shënuar. Në fakt në studion e emisionit me zemër të hapur kanë kaluar breza të tërë nxënësish edhe mësuesish. Jo vetëm për 7 mars, jo vetëm në fillim viti shkollor dhe akademik, por përgjatë gjithë vitit dhe transmetimit tonë të drejtpërdrejtë për 11 vite shtu në televizion News 24 dhe gjithmonë kemi paraqitur problematikat e tyre. Ndërsa ditën e sotme do të paraqisim historinë e një mësuese 32 vjeçare e cila është një histori suksesi. Kush është kjo mësuese? Ju një materiali përgatitur nga gazetarja Sonila Musaj. Ishte 7 mars i vitit 1887, kur në qytetin e Korçës u hap mësentoria e parë shqipe. Pandeli Sotiri, mësuesi parë i saj, hodhi bazat e një volumi shumë vjeçar. Me kalimin e viteve, arsimi nuk ishte më vetëm privilegji i disave, ai filloi të bëhej masiv dhe sot, pas shumë vitesh, shkollat janë në çdo cep të Shqipërisë. Dhe sot, si çdo 7 mars, shikon fytyra të qeshura, shikon nxënës me buqeta me lule, me dhurata e urime. Kjo është panorama që ndesh sot në të gjitha shkollat e vendit. Është dita kur mësuesit marrin vlerësime për mundin e punën e tyre të palodhur. Është 7 mars, dita e mësuesit. Këtë ditë, emisioni me zemër të hapur ka zgjedhur të sjell historinë e një mësuese. Ajo quhet Esmeralda Patosi. Vjen nga një familje në vendet e së cilës rrjedh dashuria për dije. Që në vegjeli, Esmeralda u rrit dhe u edukua nga dy prindër të mrekullueshëm që sakrifikuan çdo gjë që ajo dhe vëllai i saj të shkolloheshin. Dëshira më e madhe e Esmeraldës ka qenë që ajo të bëj mësuese. Kjo dëshirë e adoleshencës së saj nuk ishte thjesht kalimtare. Mësuese Esmeralda tregon se rruga e studimeve për të nuk ka qenë kaq e thjeshtë. Në vitin 2002, ajo mbaroi shkollën e mesme në gjimnazin 18 tetori në qytetin e Lushnjës. Më pas, në vitet 2002-2006, ajo studioi në Universitetin Luigi Gurakuqi në degën Gjuhë Letërsi. Pas përfundimit të studimeve të larta, Esmeralda kthehet në qytetin e lindjes, ku filloi punë si mësuese në një shkollë të mesme. Të studionte ishte dëshira më e madhe e Esmeraldës, dhe që në universitet ajo mendonte që të vazhdonte studimet pas universitare. Mësuese Esmeralda tregon se punonte çdo ditë plot pasion. Ajo tregon se kujtimet si mësuese për të janë pafund. Kolektivi mrekullueshëm, ndjenja që po edukonte breza me radhë e bënte akoma më të përkushtuar ndaj profesionit. E teksa kohët kalonin, mësuese Esmeralda, në atë kohë një vajzë plotjet dhe gjallëri, njihet me një djalë që do të bëhej bashkëshorti i saj. Tashmë kishte ardhur momenti. Në vitin 2008, ata vendosin që të martohen dhe pas një viti martesë, ata sjellin në jetë djalin e tyre, Brandon. Pas 3 muajve që solli në jetë djalin, Esmeralda aplikon për ciklin e dytë pas universitar në departamentin e gjuhësisë. Dhe sigurisht që fiton, madje ajo dele dyta në listë nga studentët që kishin fituar. Esmeralda tregon se ka qenë mjaft e vështirë për të që të ishte një nën e të ndiqte dhe studimet njëkohësisht, por një shtysë e madhe për të ecur përpara ka qenë dhe bashkëshorti i saj. E pasi mbaron lejen e lindjes, në shkurt të 2010-s, asaj duhej që të rikthehej në punë, por për të jeta do të vështirësohej. E vetme, e kishte thuajse të pamundur që t'ia dilte me punën, djalin, detyrimet familjare, por nëna e saj ka qenë ndihma më e madhe, e cila është përkujdesur për djalin e saj, Brandon. Jeta e ngarkuar nuk do të nënshtronte Esmeraldën. Ajo shikon të jetën shumë largë. Në të mbaruar studimet e ciklit të dytë pas universitar,
Në vitin 2013, ajo konkuron për ciklin e tretë të studimeve për doktoraturë, përsëri në departamentin e gjuhësisë dhe sigurisht që do të fitonte. Esmeralda tregon se jeta e saj është mes konferencave, studimeve dhe botimeve. Palën me një anë gjën më të shtrenjtë, familjen, pasi familja për të është dhe forca më e madhe që ka. E teksa rrëfen mbi jetën e saj, mësuese Esmeralda tregon se ndihet e lumtur që çdo ditë e saj është të merret me nxënësit, ti mësoj ata e ti edukoj. E ndaj, ne ju urojmë sot në këtë ditë, mësuese Esmeraldës dhe të gjithë mësuesve kudo që ndodhen, gëzuar 7 Marsin. Miqtë mi, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, jo vetëm me mësuese Esmeraldën, po me tre të tilla. Do t'ja u paraqis pas pak se kush është në panelin e profesionistëve, njëra që është ish mësuese dhe tjetra që ka për herë të parë 7 Marsin e parë, ku besoj se do të marrë dhe urimet e para të drejtë për drejta në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Me mua në studio Esmeralda Patoshi, 32 vjeçë, mësuese e gjuhë letërsisë, drejtoresh e gjimnazit Flabina. Përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, me një karrierë brillante, por do zbulojmë edhe detajet të tjera ndoshta të lëna qëllimisht pa thënë nga gazetare Sonila Musaj. Apo jo, për t'i thënë për teleshikuesin edhe për gjithë nxënësit që kanë nxjerrë më shumë se sa një dekadë, apo jo, 10 vite në shkollë publike dhe një vit drejtoresh dhe mësuese në një shkollë jo publike, apo jo. Përballë do jesh faleminderit që jemi me mua në këtë studio, që ke lënë pikërisht shkollën dhe drejtimin e saj, për këto minuta që do kalojmë së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë, të pash që ishe mbushur me emocione. Po, e vërtetë. Dhe do gjendesh përballë dy kolegeve, njërën e një dhe tjetrën sapo e ke njohur, përballë ti e një ish mësuese, por avokatja zonja Nexhmie Beqiri. Përshëndetje, gëzuar 7 Marsin. Përshëndetje, kjo është i Gratsk. Po, është i Gratsk shumë e bukur. Faleminderit shumë që jam sot këtu. Për krah ke një mësuese të re, por që është psikologja jone përreshme, Angela Piza, që feston 7 Marsin e parë dhe do mbetet kujtim për ty, apo jo? Përshëndetje, faleminderit që jemi me mua në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta, ju uroj të gjithë mësuesve në Shqipëri të gëzojnë festën e tyre, ditën e veçantë dhe le të jenë misionar të denjë të dijes, ashtu siç ne lobojmë shpeshherë në misionin tonë. Faleminderit e vist. Angela, si ishte 7 Marsi i parë për ty? Mund të më thuash pak përpara se të kaloj tek drejtoresha jote? Shumë e bukur, sigurisht që nxënësit janë një stimul shumë i mirë për të vajtur në punë për ditë. Shpeshherë ne kemi dhe streset tona, jo vetëm personale, po edhe profesionale. Nxënësit të bëjnë me kërkesat e tyre, me pyetjet e tyre, çdo herë më shumë që ti të japësh më të mirë nga vetja dhe ta ndjesh veten të vlerësuar. Sigurisht sot morëm dhurata nga nxënësit. Ishte një 7 Mars i parë që do mbetet shumë gjatë në memorie, jo vetëm fal atyre nxënësve që un kam, po edhe fal emisionit Me Zemër të Hapur. Faleminderit Angela Piza, për të kaluar ke mësuese Esmeralda tek drejtoresha tashmë. E mban mend të 7 Marsin tënd të parë? Se kam Angelën për ballte, e cila ka festuar 7 Marsin. Nuk kam për ta harruar kur. Ashtu sikurse të gjithë, sapo kishim mbaruar vitet shkollore, një student e re. 7 Marsi i parë do të mbetet ai që unë do të kujtoj gjithmonë dhe gjatë në jetën time. Kam pasur kujdestari një klasë të vjetë që sapo kisha filluar në profesionin e mësueses dhe pikërisht nxënësit, mësuesët, të gjithë më lanë një shije që vërtet unë mendova kam bërë zgjedhjen e duhur. Ja vlen që në këtë jetë të kesh një mision. Dhe misioni i profesionit mësues diskutohet që është dija, edukata. Sa do pak me pjesën e asaj që quhet shpërblim, ky 7 Mars na nxjerr në pa vlerat e vërteta të punës sonë. Është një kënaqësi kur nxënësit të vlerësojnë, kur kolegët gjithashtu, dhe unë këtë doja që t'ja përcilli Angjit në fakt sot, që 7 Marsi i parë është ai që mbetet në kujtesën e gjithë secilit. Angji është në fillesat e saj, por uroj që do të ketë shumë 7 Marse përpara që
do ta bëjnë që të ndjehet akoma dhe më mirë, se profesioni mësuesi është i tillë. Në fakt edhe ju ndjeni akoma dhe më mirë kur keni festuar edhe 11 vjetorin e 7 marsit tënd të parë. Por unë do të ndaloj pak tek historia e familjes tënde sepse më bëri përshtypje zonja Esmeralda kur ju treguat pikërisht që ka qenë 7 marsi i parë, ajo që ke thënë me veten tënde, në ndërgjegjen tënde që kam bërë shumë mirë që kam zgjedhë të profesion. Por ky profesion nuk ka ardhur rastësisht tek Esmeralda e frymëzuar ndër breza për të bërë një mësuese dhe për të dhënë dije tek brezat e rinj. Është e vërtetë. Në fakt, historia ime nis shumë herët, për të thënë që rrugëtimi im ishte vendosur disi. Unë vi nga një familje e cila në venat e saj është ashtësim dashëse. Nis që të këfirmëtarët e partë të në pavarësis, të gjithë e njohin një prej firmëtarëve që është Nebi Sefa, e cili është stërgjysh. Stërgjysh e juaj, po. Po. Më tutje, një person te për i njohur për arsimin në qytetin e Lushnjës, ka qënë një mësues me emër, Harun Sefa. Unë jam një mbes e këti fisi, unë jam një vajzë e këti fisi, e cila nën vazhdën e tyre, vazhdoj në rrugën e gjata asaj që quhet arsimin. Qëfar mban më në mësues e Esmeralda, kur ka qënë e vogël dhe kur lindi për her të partë dëshira, për të qënë e denjë dhe trashëgimtare e këtyre emrave të mëdhenjë që ju përmëndët. Atëherë, ne ndjemi krenarë, si do që të jetë pjesa e asaj që quhet familje, por ideja që shpesh herë dëgjoja për pjesën e arsimit, shpesh herë dëgjoja emra të fisit që përmëndeshim për këtë pjesë, për pjesën e dijes, për pjesën e misionit asaj që quhet jetë, më shtynë të akoma më tepër, po unë nesër si do t'jemë. Kam qënë diku, në klasën e parë të gjithë në adhuroj mësuesin edhe është e pa diskutim, diku në klasën e dytë që mendoja po unë, a do t'jem njësër ndosha një mësuse e tilë, dhe që në këto momente filloj brënda me jetë rritësh ajo ideja që për femrën mendoj dhe jam shumë e bindur sot, sot e the me bindje në që ofse dikur e kisha në mëndje, që profesioni i duhur është pikërish një mësuese. Në ëndrat fëminore, kush e konkuronte pikërish këtë loj profesioni për te i mësueses, qëfar donte Esmeralda të bëj? Atëherë, për të qënë të sinqert, për te i mësueses, ideja ime ka qënë pjesa e psikologjisë. Më ka pëlqyer jashtë zakonisht psikologjia. Dhe shpesh herë sot e ndërlidh profesionin e mësueses me pjesën e psikologjisë. Sepse? Të jesh një mësuese duhet të jesh dhe një psikolog. Ashtu si kurse dhe në jetën personale për të rritur një fëmijë, duhet të jesh më shumë psikolog se sa një pjesë e prindrit. Dhe kjo më ka ndihmuar edhe me pjesën e bashkëpunimit midis nxënësve, midis kolegëve, midis vetes time, duke qenë më afër tyre. Pra, një pjesë e asaj që quhet ëndër, po i themi, në pjesën çfarë të zgjedh, ka qenë pjesa e psikologjisë. Pra, ka qenë një profesion i përafërt me atë të mësuesit. Sot po, në këtë vështrim që e shon sot po, po dikur dukeshin sikur ishin dy gjëra krejt të kundërta në fakt, sepse ishte ideja që psikolog duhet të jesh diçka të merresh me pjesën e jetës personale, por sot e shoh që në fakt ne kalojmë në duar jetë personale për ditë, duke marrë me pjesë të nxënësve që vijnë nga stresa të ndryshme, që vijnë nga familje të ndryshme, që kanë problematika të ndryshme, kështu që deri diku jemi bërë psikolog dhe normalisht ajo që është kryesorja dia për cilin në fakt rrugtimi drejt kësaj ëndre nisi në vitin 2002. Pse u përzjodh pikërisht dega e gjuhës letërsisë? Atëherë, kam qënë një nxënëse që më pëlqente të shkruaja. Dhe mësuesja ime e letërsisë, ka qënë ajo që më ka nxitur këtë pjesë. Mësuesja Nailja, që fatkeqësisht sot nuk është më, por që unë e kujtoj gjithmonë me adhurim. Ajo ka qënë shtysa kryesore për degën gjuhë letërsi. Ajo më ka stimuluar pjesën e asaj që quhet të shkruar. Dhe shpesh herë kam qënë në pjesën e organizatore të atyre që quheshin normalisht pjesë e gjimnazit, ashtu si kurse dhe të gjithë nxënësit, për festat të ndryshme. Kam bërë edhe pjesë të botimeve brënda asaj që quheshin gazetat e shkollës, dhe kjo normalisht më bëri që unë të zgjedh pikërisht gjuhë letërsinë. Pasioni për letërsinë filloi të rritej brënda meje pak nga pak.
normalisht, po them dhe njëherë shtys kryesore ka që mësuesja ime letërsisë. E ndërkohë që folëm për 7 marsin e parë, unë do doja të dija për orën e parë të mësimit, sidomos për këtë degë që ti e adhuron dhe për mësuesen e cila ka përcjell pasionin dhe që duket dukshëm ditën e sotme, sepse dhe ju e përcjellni pasionin për gju letërsin, do doja ndaloja pak Esmeralda tek ora e parë e mësimit tënd. Emrimi, si e kujton Esmeralda? Atëherë, nuk kam për të harruar sepse zilja e parë e asaj që quhesh mësuese ishte ndryshe nga zilja e parë e asaj që është nxënëse. Deri diku emocionet pothuajse janë një lloj. Do të thosha që si ai fëmia që shkon për herë të parë në shkollë që është shumë i emocionuar, që do të shohë kush është mësuesja, si janë shokët, dhe emocioni tek unë i tilli ishte. Prezantimi, pjesa e parë prezantimi me kolegët dhe unë që vija nga bankat e shkollës, kisha kolegë që ishin me përvoj, kisha kolegë që kishin vite në atë shkollë. Pastaj, pas këti prezantimi, zilja. Së para gjukuan si e re në staf, apo të mirë pritën, jo, se ka të buj? Jo, kjo, kjo ka shërë një gjë që vërtet është për të admiruar në ditët e sotme, dhe shpesher ne dhe në kodin e etikës sot e kemi që të mirë presim ato që quhen mësues të rinj. Kjo me mua ka ndodhur, më kam mirë pritur dhe ato më kam bërë më të lehtë ato që quhet dita e parë. Sepse vetë në drejtoresha bashkë me drejtorin më kam prezantuar në klasën në cilën do të kisha mësim orën e parë. Ka qenë pikërisht një klasë 10 gjimnazist, të sapo ardhur nga ajo që quhet. Dhe që nuk kishte shumë diferencë moshe. Po, dhe ajo që vërtet më ka bërë përshtypje dhe ka për të mbetur gjatë, ka qenë që zyshe re, shumë mirë, edhe ne jemi të rinj. Mendojmë që rrugëtimi jonë në këtë shkollë do të eci mirë, dhe vërtet ashtu shkoi. Ashtu siç nisi ajo orë e parë me një prezantim individual me gjithë secilin, ashtu shkoi dhe gjithaj që quhet eksperiencë. Dhe sot e kësaj dite, pjesa që mbetet më shumë tek unë janë pikërisht këta nxënës. Zonja Esmeralda, po, a ju paraqyquan nxënësit tuaj si një mësuese e re duke përfituar nga jo përvoja juaj? Atëherë, të gjithë nxënësit e kanë pjesë të asaj që quhen sfida në fund. Apo vure një mur. Kjo ishte ideja. Duke qenë se studimet e mia ishin për gju letërsi, shpeshherë ne kishim mësuar dhe atë murin e katërt që duhet të ekzistojë midis asaj që quhet klasa dhe ju. Pra, ekzistonin vetëm ato çka unë kisha në mendje dhe çfarë duaja që të përcillej atë këta nxënës. Pra, një mësuese autoritare. Po, diskutohet që nxënësit do ta bëjnë pjesën e tyre sepse mosha, adoleshenca, mësuese e re, sfidat se si do të ishin. Por diskutohet pjesa e murit dhe autoritetit që në fillim solli ato që vërtet u vendos një kufi midis mësueses dhe nxënësit. Por kjo jo për të qenë vetëm brenda asaj që quhet muret e klasës. Shpeshherë mësuesit ndjehen të paragjykuar për pjesën jashtë saj. Dhe vërtet, unë mendoj që një mësuese autoritare nuk është mësuesja që është një mësuese në thonjza, po i themi që vendos gjithçka me shkop magjik. Mësuesja është pikërisht ajo që gjatë orës mësimit është mësuesja, por jashtë asaj klase ajo mund të jetë shoqja dhe motra e tyre. Dhe kjo më ka ndihmuar. Prandaj them që psikologjia si mund t'i bësh këto ndarje pa përfituar nxënësi që jashtë murit të klasës, ti të jesh nën, shoqe, motor, gjithçka për ata të cilët janë edhe në një fazë tepër delikate, siç janë adoleshentët, e brenda mureve të klasës, ti të jesh ajo mësuesja me atë autoritetin dhe me atë murin që ke vendosur përballë nxënësve të tu. Atëherë për lëndën time ndoshta shumë herë më e thjeshtë. Them që është shumë herë më e thjeshtë sepse letërsia, dashje pa dashje na prek të gjithëve. Është pjesë e padiskutueshme e asaj që quhet jetë. Tema të tilla janë pjesë të asaj që ne vërtet prekim çdo ditë. Temat e letërsisë, të poezisë, të prozës apo çfarë do të qofshin, zhanri letrar, janë pjesë jetë njerëzore. Por që me imagjinën e një shkrimtari, ato kalojnë ato që quhet pikërisht vepra letrare. Pra këtu të ndihmon edhe zgjidhja që ti ke bërë. E degës tënde të gjuhë letërsi. Po, thjesht Esmeralda folëm për orën e parë të mësimit, për shkollën e parë, për 7 marsin e parë, mban mend notën e parë? Po. E mban mend edhe notën e parë. E mirë? Notë e mirë? E mirë. Të qelloj me fat? Më qelloj me fat. Apo e zgjodhe ti? Ndoshta ishte lënda që unë e zgjodha të tillë. Edhe pikërisht nuk ka se ti ishte ndryshe lënda e letërsisë. Zgjodhe nxënës të mirë, besoj, ë? Mhm. Atëherë, klasa që jipja mësim atë ditë ishte pikërisht një klasë 12. Para përgatiteshin për pjesën e provimeve, sepse
Duke qenë se letërsia është një nga provimet e maturës shtetërore, diskutoi që ata tregoni dhe pjesën e seriozitetit në përgatitje. Dhe ju them, stilolapsin e ka marrë në dorë, por a e dini për çfarë? Normalisht që nxënësit janë ata që të kuptojnë direkt, ashtu sikurse edhe ne ata. Nuk dua ta nis karrierën time në profesionin e mësueses duke u mbajtur mend për keq, duke vendosur një notë negative. Ndaj po alë në dëshirën tuaj. Kush do të na flasi sot për tekstin poetik? Kishim tekstin poetik. Dhe një prej nxënëseve që ishte një nxënëse serioze, normalisht që gre dorën për të përgjigjur në mësim. E pyes dhe për pjesën e formimit të saj. Ishte në klasën e 12 dhe diskutoi, kishe marrë një pjesë formimit në lëndën e letërsisë, kështu që e dëgjova me vëmendje. E dëgjova me vëmendje dhe pyetja e parë pasi mbaroi pjesa procedura e të pyeturit, i pyes nxënësit, nëse do ishit ju, çfarë note do t'i vinit shoqes? Dhe jes diskutohet që duke mbajtur anën e shoqes së tyre, do të flisin për një notë pozitive. Normalisht, kjo ka qenë edhe një pjesë e asaj që quhet individualiteti im. Më pëlqen që vlerësimi mos i mbetet strikt mësuesi, po të kemi edhe pjesë, edhe nxënësit që vetë vlerësojnë veten. Sepse normalisht nesër do të ishte dikush tjetër, ai që do të ishte në rolin e asaj vajze. Nota ishte? Nota ishte midis 9-ës dhe 10-ës, por duke qenë se toleranca e mësuesit është, i them që për përgatitjen që ke, për vjushmërinë që ke në këto pak ditë sapo kemi filluar mësimin, unë të vlerësoj me notën 10. Dhe kjo ka qenë nota e parë që e kam nisur. Sa e kishe mirë studiuar pikërisht këtë moment që sapo tregova? Mirë studiuar. Asnjëherë nuk është... Kishe një lloj dileme brenda vetë, kush do ishte nota e parë? Nota e parë shpeshherë... Apo e stimulove vetë këtë lloj ambienti? Ideja është ta stimulosh diçka për ta nisur me pozitivitet, sepse unë personalisht mendoj që njeriu në padë do të nxjerrë më shumë anën pozitive sesa pjesën e asaj që negativitetit. Unë prirem nga ana pozitive dhe sot e kësaj dite jam pjesë e pozitivitetit dhe nuk doja që ta nisja me një pjesë negative, atë që quhet nota e parë, sepse ashtu sikur është dita e parë, ashtu sikur është 7 marsi i parë, ashtu do të mbahet mend dhe ashtu do mban. Pra ishte një lloj strategjie, me sa kuptoi mësues Smaragda. Për të stimuluar nxënësit që nota nuk është vetëm pjesë e imja, nota është e juaja. Në fakt, unë nuk jam që dua t'ju penalizoj, dua vërtet ju mësojit. Për cilë të kju, ato është qka unë di, por që dhe ju të bërë një pjesë. Dhe në basa kohë shkevon notën negative të parë. Katrën e parë. Katra e parë ka qenë në provimin e parë, për të thëmë gjithmonë e parë. Sepse zdiskutohet që klasat nuk mund të jenë të gjitha perfekte. Dhe kishte disa pjesë të asaj që quhet nxënës, në fakt djem, që ishin në pjesën e... Të drodhë dora? Ja matur 3 herë për të avën, apo jo. Dhe ideja që ta vija ishte fakti që ndoshta nuk do t'ishte mirë, dilema brënda vetvetes, nuk po e stimuloj. Pastaj pjesa tjetër ishte për ndryshimi midis atij që ka qenë i rregullt gjatë gjithë kësaj periudhe, që është munduar për të arritur diku. Vërtet më ka ardhur keq për atë katër, por që sinqerisht ajo katër është vënë në regjistër. Domethënë, ashtu si ka anë pozitive, ka edhe anë negative të gjithçka. Unë monedhën e shoh me dy krah, kështu që atëherë, dëgjoj pak të zë, nuk e di, nuk dua të zbuloj shumë detaje, se është surprizë vetë për telefonuesen, po e zbuloj vetëm gjinin, por edhe për ty. Çfarë të thotë ky zë? Përshëndetje. Përshëndetje. Gëzuar 7 martin. Suksese, të mëtejshme në karrierën tuaj drejtoresh dhe të uroj çdo të mirë në jetë. Zysh Anila, e cila ditën e djeshme sa po ka sjell në jetë fëmijën e parë, mësuesi Anila? Të dytin. Të dytin. Jo, është vajz apo djalë? Djalë. Djalë. Të të rroj me jetë gjatë dhe gëzuar 7 marsin. Drejt për si drejti, nga ambientet e martinitetit të vjetër, si quhet në Tiranë në mbretresh, Gjeraldin, po uron drejtoreshën për këtë 7 mars. Po në ndjek mësuesi Anila? Apo është e pa mundur aty ku je, në ato kushte? Jo, është e pa mundur këtu. Është e pa mundur. Uroj të gjithë mësuesit e Shqipërisë dhe mbar botës, gëzuar 7 marsi, dhe i uroj për profesionin e tyre, dhe për profesionin e tyre
artistik, edhe drejtoresha në veçanti. Gjithë kolegët e mi. Faleminderit mësuesja Anila. Gëzuar edhe ti. Gëzuar dhe t'i uroj fëmia i dytë. Falenderoj për zgjidhjen dhe gjithë mirat më pafshim. Një surprizë e këndshme kjo nga ana e koleges, e cila sapo ka lindur ditën e djeshme, një nën e re, nëna e një djali, fëmia e dytë i mësuese Anilës, pra ke marr urime nga një kolege, po e njohë direkt, ë? E njoha nga zëri. Në fakt Anila është një mësuese e veçantë. Dhe vërtet tepër e përkushtuar në profesionin e saj. Nëse do të diferencoja midis kolegëve aktual që kam, do thosha që Anila është ajo që vërtet është mësuesja e denjë për këtë brez të ri. Dhe vërtet sinqerisht e uroj, gëzuar 7 marsin dhe 8 marsin si nëna perfekte e dy djemve. Shumë të mirë, sepse isha dije dhe pashe dhe djalin e vogël. Folëm edhe për dy notat ekstreme të 10-ës dhe të 4-ës, për t'ju rikthyer këtyre 11 viteve, 10 nga të cilat i ke bërë në shkollë publike, dhe vetëm një vit ke si drejtoresh në një shkollë jo publike, por njëkohësisht edhe mësuese. Ku ndryshon shkolla publike nga jo publike? Kush janë vështirësit? Atëherë, pjesa e asaj që për mua ndoshta është pak më e vështirë këtu ku jam është fakti se dhe pozicioni në cilin jam më bën pak më skomod. Personalisht duke qenë se e adhuroj profesionin tim dhe jeta ime është aty përpara auditorit, në fakt duhet jap gjithçka nga vetja. Kjo të bën që të bësh një pjesë diferencimit për të ruajtur dhe ekuilibrat, sepse në sistemin parauniversitar publik, nëse kemi vetëm pjesën nxënës mësues, është pjesë e një trinomi të pandar, prindër, këtu na shtohet dhe një pjesë tjetër që është pjesa e pronarëve, administratorëve të shkollës, që duhet të ruajmë ato që quajnë ekuilibra. Pjesa tjetër është pjesa se fëmijët janë pak më të llastuar në pjesën e në pjesën jo publike, në privat. Pra, ideja që ata vinë nga një familje që kanë mundësi financiare për të dhënë dije, për të marrë dije, është ideja që të vë përpara atyre që quhen sfida. Është vështirësia e asaj që quhet unë po e paguaj. Por në fakt, personalisht e gjykoj në këtë formë që nëse paguhet, paguhet për atë që quhet shërbimi që unë të ofroj. Edhe pse kjo shpeshherë nuk është e mirë kuptuar nga pala tjetër. Kush nuk i mirë kupton, prindi apo fëmia? Unë do thosha apo që ndoshta edhe administratori në këtë rast. Jo, nëse do të marrim këtë pjesë të fundit, po e nis nga fundi, do të thosha që administratori i shkollës është një për personave cilin e përshëndes dhe i uroj dhe festat, meqense qelluam në rast festash, nuk merret me këtë pjesë, në pjesën e asaj që quhet, po i themi pjesë pagesës, është thjesht ai që merret me pjesën e jashtme për të siguruar ato që çka unë kërkoj, kërkesat e ndaj shkollës. Unë do të thosha që nisë që tek prindrit ai induktimi që po paguaj me këtë ide që unë jam gjithkush në këtë pjesë të asaj që quajmë shkollë, ti po ekziston sepse është fëmia im. Por në fakt, unë këtë nuk e pranoj dhe më duket pak çudi që prindrit janë ata që e pra kjo është diferenca midis publikes dhe jo publikes. Po, do më thënë të pak në personalisht ku kam hasur ato që shuhet vështirësi. Nësa ati prindrit, mund të thoshte dhe pa droje që një shpull nuk i bën keq. Do flasim edhe për çështjen e dhunës? Jo për pjesë dhune, po për pjesën e të tërhequrit të vëmendjes. Më shumë, këtu normalisht është pjesa e llastuar që ti je në këtë shkollë prej meje. Mësuese Esmeralda, si e pranuat këtë post drejtues, i cili në fakt përriti të së vërtetës në kurikulumin tuaj, nuk është se ju është dhuruar, ju e keni merituar, po si e pranuat këtë pjesë të pranimit, kërkoja unë? Si e pranove? Kishte kohë në fakt që do mbrosh doktoraturën, je nëna e një djali në klasë të parë, je bashorte, je drejtoresh, je mësuese, më fal, si organizon? Atëherë, është shumë e vështirë. Në fakt, dita ime është impenjim total që nga mëngjesi dhe deri në orët e vona. Pranimi kësaj oferte, në fakt, kishte kohë me pjesën që njihesha me administratorin dhe me pronarin presidentin e shkollës. Kisha aplikuar për punë, në fakt, se duke qenë se isha e punësuar në qytetin tim të Lushnjës, e bëja Tiranë, Lushnjë, isha e ndarë midis dy qyteteve, vajti ardje. Ideja për të qenë sa më pranë familjes, për të pasur një punë, kisha aplikuar për punë dhe shpesh herë më kishin telefonuar në fakt. Por nuk isha e vendosur për faktin e shumë barrierave të cilat
më thash vetëm një të pjesës arsimit privat në Shqipëri, dhe isha pak skeptike në këtë pjesë, që të punoja apo jo në një institucion. Sot, si mendon, ke bërë mirë? Mirë, më ka shërbyer si një eksperiencë që do më shërbej në jetë, mendoj. Pra, ai skepticizmi i shkollës jo publike, për ta pranuar apo jo këtë post drejtues? Sot nuk është se ekziston. Unë mendoj që do më shërbej për shumë gjëra. Dhe kush është çelësi i këtij suksesi, si mendon Esmeralda? Unë mendoj që njeriu që kërkon dhe i vën një sundim jetë vetes tij për jetën i arrin. Dhe unë jam dikush që gjithmonë jam në kërkesë të diçkaje. Nuk ndaloj me një pjesë që mbarova është si puna e studimeve. Personalisht që në shkollë të lartë mendoja që ashtu si kurse edhe kemi biseduar. Njeriu që i lë në momentin që e mbyll një cikël, nuk është kohere. Do të thosha që madje edhe mund ta harroj atë pjesë, sepse jeta evolon, njerëzit evolojnë, gjithçka ecën përpara dhe njeriu do të jetë koherent, do të jetë gjithmonë kërkues ndaj vetes. Unë jam shumë kërkuese ndaj vetes, jam pjesë e pandartë asaj që quhet studime dhe jo më kot jam vetë. Dhe unë prandaj thashë mësuese Esmeralda që juve nuk ju është dhuruar më kot ky post, pavarësisht se në qoftë se do ta pranoj apo jo. Atë që kam zbuluar është që në testimin e mësuesve, në rang rrethi ke dalë në vendin e dytë dhe në rang kombëtar në vendin e gjashta. Atëherë, sa krenare je ndjerë. Ke qenë skeptike përpara se ty e në testimin e mësuesve, ke qenë tek ata mësues që duhet të testohesh apo jo? Atëherë, unë mendoj që njeriu do të jetë gjithmonë në pjesën e testimeve sepse të bën pjesë të asaj që quhet thash koherencë, por dhe për të parë veten deri. Nuk e qenë në pjesën e mësuesve që kundërshtonte këtë lloj testimi. Jo, absolutisht. Jo. Absolutisht. Nuk të trëmbe. Sepse nuk trëmbem. Unë, duke qenë se jam e bindur për dijet e mia, jam e bindur edhe për këtë pjesë, nuk ka pse të trembet dikush që vërtet e di se ku është. Dhe unë mendoj që pikërisht njeriu që ecën me këmbë në tokë dhe i ka ato dije me baza të forta, nuk ka pse trembet jo përballë testimeve, po përballë asgjëje. Dikur mësuesi Esmeralda ka qenë nxënëse, sot je mësuese dhe unë dua të zbuloj pak në këtë vështrimin tënd, të një mësuese me përvojë, të një mësuese me një kurrikulum të shkëlqyer, me atë post jo të dhuruar, por të merituar. Do doja të ndaloja pak si ndryshojnë brezat për sa i përket marrëdhënies mësues nxënës, një marrëdhënie e shumë përfolur kohët e fundit, por sidomos të më flasësh pak edhe për dhunën brenda shkollës. Po. Atëherë, po e marr në pjesën kur unë kam qenë nxënëse. Dikur pjesa e disiplinës ka qenë shumë e fortë në kuptimin që mësuesi ishte thjesht ai që drejtonte gjithçka. Mësuesi ishte ai që vendoste me gjithçka. Mësuesi ishte një figurë e adhuruar dhe nuk guxohej të thuaj asgjë në një moment. Sot ndryshon fakti vetëm se, e thash pak më sipër, duke qenë se mundohemi të jemi sa më afër problemeve tyre, duke menduar që një pjesë e asaj që quhet marrëdhënie, marrëdhënie njerëzore, të bën që ti të afrohesh me ta, të bën që ti të bësh më shumë pjesë e tyre, të bën që ti të jesh më pranë tyre, por kjo nuk merret në të njëjtën formë nga pala tjetër, pra nga nxënësit. Ka nxënës që të mirë kuptojnë këtë pjesën e të qenurit, mik, shok, motor, po ka nxënës që nuk e kuptojnë. Dhe kjo ndodh pastaj që mos u shihet figura e mësuesit në të njëjtat forma, sikur ne dikur e shikonim si diçka të paprekshme, na dukesh tepër e perfekte figura asaj që quhet mësues. Është kaq perfekte edhe sot? Si mendon? Nga ana e mësuesit po, po nga ana e nxënësit, domethënë lë për të dëshiruar në disa raste. Por në një ditë normalisht pjesa e adoleshencës sot me telefonat janë bërë një pjesë shqetësuese arsimit. Dhe ajo çka zot e harroj është pikërisht fakti që një prej nxënësve ish nxënësve më saktë. Fillon dhe të luaj në telefon dhe ndërkohë që unë të lutem. Ka qenë ndoshta një prej të vetmit raste kur Esmeralda, kaq e qetë mund të ketë ngritur zërin, aq forca të ketë ngjuar edhe të gjithë muret e shkollës. Domethënë do ta veçoja se një episod që hyn tek edhe çfarë ndodhi, pse e humbe kontrollin? E humba kontrollin pikërisht për faktin se nxënësi përdorte telefonin me zë. U provokove? Në një farë mënyre? Në një farë mënyre po, sepse ishte një lloj tendence ndoshta edhe për të provokuar deri diku sa mund duroj. Domethënë kjo ka qenë një pjesë që nuk dua që ta kujtoj. E fuste pjesa jo e mirë. Ndërsa për një pjesë. Atëherë bëjmë një pakt, pjesën e mirë ta lëm pak më vonë.
Pa tjetër, pse jo. E ka një domethënie edhe kjo pjesa e mirë, pse pak pëmvon? A, të vjen keq? Jo, absolutisht. Vetëm mbetet në formë surprize. Sepse duat përfshi në këto momente edhe panelin e profesionistëve, duke filluar nga ajo me më shumë përvojë, edhe se Angela, edhe se mësuesja, 13 vite në arsim. Ajo që të zbuloj përsëri kurth, me ne gazetarët, o flit o mos flit. Oh, këtu duhet të bësh patjetër. Si të zuri gjumi orën e parë të mësimit, të lutem. Ë, dhe nuk vajte. Vitin e parë të 7 marsit unë kam qenë në Çorovot, në Spital Parë. Atje u emërua me punë sepse na emëronte shteti. Kur kam mbaruar universitetin kam qenë 22 vjeç, sepse kam hyrë gati 2 vjet më vogël në shkollë. Ishte një gjë e veçantë. Por unë hyra si dëgjuese dhe pasaj avancova shumë mirë, sa që kur isha në klasë 3, erdhët më regjistrojnë për në klasë 4. Kështu që studimet universitare mua më gjetën pa mbushur 22 vjeç. Ishte gjë shumë e veçantë. Kisha mësim dhe shkollnate, do t'jepja mësim në shkollnate, në ora 4, mbas dite. Unë isha e re, u ktheva në dhomë, se nuk ishim akoma shtëpi. Akoma shtëpi, kemi thënë. Kemi jetuar në brenda gjykatës. Më kishte zënë gjumi në drek, kur ndjeja unë, ora ishte 4 e gjys. Me vrap, unë kisha mësim në ora 4, nxitoj me vrap, kur mbrin shkollë, ora 5 pa një qerek, se duhet të kishte një qikatë malorën e Çorovodës, të ngjisja. Isha skuqur e gjitha, isha në siklet, si do t'i thosha drejtorit më falë që nuk erdha orën e parë të mësimit, si do t'i thosha nxënësit, po shiqyr drejtori mend shumë, një burrë zotëni, e kishte përzën klasin, kishte të ndilni një rrini për jashta, se zysha është smur është pa qef. E kur vi, i them, drejtor më falë, unë më zori gjumi. Ska gjotra, ishte shumë njeri mirë, dhe lire tha se e bën njerë tjetër. Këtë nuk harroj kur, me gjithë se ka ngaluar ka ishë shumë vjetë, sepse ishte gjëja që më ka vonë në vështërsi të jashtë zakonshme. Sepse nga natyra i bëj gjërat shumë regull, me shumë korektes, dhe nuk dua që të më gjejë në gabim. Kështu që atë ditë më gjejë në gabim. Nuk do të rasim sot avokate Negji, por Zysh Negji, mësuese Negji, çfarë përbashkët shikon me Esmeraldën? E çmoj, e vlerësoj shumë për pjekjet e saj dhe unë shikoj një pjesë të vetes time, sepse edhe unë kam qenë jashtëzakonisht konsekuente për të patur, si thua, gjithnjë arritje në punën time. I kam bajtur marrëdhënit shumë mirë me nxënësit në kuptimin që ata të shikonin tek mua një model të njeriu me shumë kulturë. Ato vitet kur unë edhe u bëra nën, fëmija e parë, i dytë, pastaj i treti, duhet të studioja, i vija në gjumë, bëja dhe punë të shtëpisë, dhe pastaj do të ulesha që përgatiste ditarin, dhe mua të lexoja diçka, se atëherë ishte shumë evidente që duhet të ndiqnje literaturën e kohës. Mirë po, unë kontrolloja dhe shkencat shoqërore, isha detyruar çfarë romani, çfarë libri dilte, unë duhet ta lexoja, se nuk mund të shkoja kontroll ke mësuesja e letërsisë nëse unë nuk e kisha lexuar atë libër, sepse nuk isha thjesht që të bëja një vërejtje. Unë doja që mendimin e nxënësve ta nxisja aq shumë sa të hyja në brondësi të temës që trajtoi brenda të personazheve që ishin në roman. Kështu që unë rria në fund të klasës sepse kisha shkuar për kontroll, por e themë shumë krenari, arrija që nxënësit të ktheheshin këthe nga fundi dhe të dëgjonin debatin që unë nxisja. Ndërkohë kam në lidhje të drejt për drejt telefonike një surprizë, se për kë le ta zbulojmë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, ju dëgjoj. Përshëndes për emisionin. Faleminderit. Doja të përshëndesja pak gocën e Gjajës dhe Esmeraldën. Po, ju dëgjoj. Në Gjajës e pasajnë. Pra, surpriza është për Esmeraldën dhe ju jeni djali Gjajajt, apo jo? Përshëndes, po. Po. Ja uruat, po? Përshëndet edhe nga Teta Lumi atë. Faleminderit. Vin edhe këto surpriza për mësuese Esmeraldën. Surprizat cilat i ke kaluar edhe ti në studion e emisionit me zemër të hapur, kur ke qenë personazhi ti, apo jo? Shumë të këndshme, unë nuk e dija dhe kam ardhur në emision dhe kam studiuar miratimin e kodit të punës në dhjetor të vitit kaluar, që ka të bëj me prishën e kontratave të punës. Jo, vendosëm të cilën një histori suksesi. Që pas 6 muaj shky në fuqi, si pas vendimit. Gjithsesi, zonja Negji, jemi pikërisht tek ajo e përbashkëta, pasioni, me sa duket midis teje dhe Esmeraldës. Po ndryshimi, ku është ndryshimi? Unë do thosha që kam një ndryshim sepse unë ndryshova drejtimin e jetës time. Deri në 90-ën ndejta në atë profesion dhe kur ndryshoi regjimi dhe filloi sistemi i ri demokratik në Shqipëri, unë isha e re atëherë dhe mendoja që duhet të arrija shumë herë më tepër.
E jeta ma solli një shans shumë të bukur, të cilën nuk mund të arroj kur dhe jam mirënjohës ata që ma mundësua ndosha për mirë apo për keqë. Por unë arrita të shkoj në kryeqytetin e politikës europiane, në Bruxelles, të cilën e lakojnë këtë emër kaq të bukur të gjithë politikanët dhe gjithë populli shqiptar që do që të hyjë në Europë. Dhe ta jetosh është krejt ndryshe, apo? Dhe ti jetosh atje, unë i kam prekur me mendje, me shpirt, me zëmër, me punën time, sepse dhe kam punuar atje, dhe kam punuar në një institucion shumë të rëndësishëm, e kam përjetuar dhe unë ndoshta duaj 100.000 herë më shumë që Shqipëria të jetë si Bruxelles, të jetë si Belgjika, të jetë si Europa. Kështu që kur shkova atje, fakti që unë kisha mbaruar universiteti me 9.6, fakti që kisha punuar mësuse, kisha kontroluar lëndës shoqërore, gjuhën, letërsinë, bëri që unë atë institut 3-vjeçar, gjuhën frënge unë ta përvesoj shumë shpejt. Dhe biles mësuesja shumë herë, profesoresha ajo që jepte direkt gjuhën frënge, përveç të tjerëve që ishin për lëndë të ndryshme, më thoshte çfarë ke që arrin, domethënë i kap shumë shpejt gjërat dhe në krahasime të tjera. Me siguri i thotë, edhe këtë kemi konkluduar dhe ne me të huajt, ata që din shumë mirë gjuhën e tyre, amtare, që ka studuar mirë dhe janë të zotë, ata rrinë e përvesojnë shumë mirë dhe gjuhën e uaj. Kështu që... Pra, ndryshimi i sistemeve është edhe ndryshimi i kapërcimit nga një profesion në tjetrin, qëfar bën ndryshimin edhe me mësuese Esmeraldën, e cila në fund të këti muaj pritet të mbaroj dhe doktoraturën e saj. Pra, themi që ndoshta mund të mos e kapërcej në profesion, sepse ajo e dashuron shumë dhe jo më kotë rastësisht, ajo ndërbreza ka përzjedhur këtë loj profesioni, sepse vjen nga një familje e nderuar, mund të mos e kapërcej profesionin, por ju Esmeraldën e shikoni në maja të profesionit të saj. Ato përpjekje kam bërdhur dhe kam dhënë disa provime në vitin 1988-89, që të merja dhe unë një titull shkencor, sepse dhe unë kam që një natyrë që duhet kisha pa tjetër suksesin profesional, por kur ndryshoi regjimi pasaj pash të panevojshme dhe jeta më solli që të vija në një drejtim tjetër të jetës time. Kështu që për ato vite që isha në Bruxelles, e pash shumë të arsyeshme që të kontribuoja edhe në fushën e drejtësisë, ishte pikërisht një shqiptare shumë e mirë me një zëmër të madhe, e cila më afroi që unë të filloja të përktheja fillimisht për një kabinet avokatësh, pastaj për pallatin e drejtësisë dhe deri tek miratimi që unë të isha traduktris apo interprete për pallatin e drejtësisë dhe për gjykatën e komercit në qytetin e Namirit ku unë jetoja. Pa. Ajo pastaj më lindi një dëshirë akoma më të madhe. Megjithëse mosha po kalonte, unë u ktheva, u detyrova që të kthehesha në Shqipëri, edhe thash pse jo, për ku apo, thot francezi, unë të hidhem në një profesion të cilit jetë. E ecësh përpara, po. Eci më shpejt dhe ndoshta dhe të jem, si thua, pak më komode në jetën time, jo për lehtësinë e punës, por të mos qënë në ato orarin 8, me 12, dhe në 2, apo në 4, që kanë shkollat, ku jetë detyruar që me një zile të hysh në orën e mësimit. Zgjodha diçka tjetër. Po, një këshill për mësuesin Esmeraldën, po pse jo edhe për Anxhin? Unë gjërat i kam bërë atëhere, do më thënë, pa menduar se çfarë ndikonte në tek nxënësi. Unë do të thoja që një mësues shumë i përgatitur, profesionalisht, por njëkohësisht ka dhe një takt komunikimi është i suksesshëm. Zakonisht probleme me nxënësit kanë mësuesit që nuk janë zot. Ata pastaj do fillojnë me gërvëre, do gjejnë disa detaje të vogla ose do gjejnë disa, si thua, të meta tek nxënësi për t'u kapur me të dhe për të krijuar atë autoritet. Pra këshilla është të jenë sa më profesionist, sepse nuk do kenë kur dështime në profesionin e tyre, me sa kuptoj. Nuk do të jenë gjithnjë të suksesshëm, edhe nëse mundet një ditë të bukur nuk janë dhe aq mirë, nxënësi ditë të thojë që ej, është perfekte lere. Ndoshta sot s'është mirë, po është zysh shumë e mirë. Ndërkohë unë nuk i them dot Anxhit mësuese Anxhi, zysh Anxhi, nuk e di pse. Anxhi, ke ardhur që studente në këtë studio, ke shumë vite që bashkëpunojmë. Është e vërtet. Unë jam psikologë në fakt. Për këtë kam studiuar për vite me radhë. Sot është realisht një ditë e bukur, mua më pëlqen si fest, më pëlqen si ditë dhe më pëlqen më shumë pjesa e kënaqësisë që marrin gjithë mësuesit për profesionin e tyre misionar që kanë vit pas viti, për sfidat e vazhdueshme me nxënës jo vetëm të mirë, po dhe nxënës cilët mund të jenë problematik. Anxhi, të kërkoj ndjesë se sa po ke marrë fjalën, po përsëri ka surprizë për mësuese Esmeraldën. Vazhdojnë, po është dita e saj. Është dita e saj, le ta mirëpresim këtë telefonuese. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, ju jeni?
Unë jam Irini, një ishë nëzënëse mësveqe Esmeraldës, edhe pa dyshim që doja t'i uroja gëzuar këtë 7 Mars, edhe mu pëshëm qefi që po e shikoj, po e ri shikoj më sakë, pas fiks, pas 5 vitesh, edhe më bëhet shumë qefi për sukseset që ajo t'arri. Më thuaj pak, se ka mësuar nga nëzënëse që është një mësuese shumë autoritare. Sa e vërtet është? Sigurisht nga kërkon të shumë regull dhe me të drejt, dhe me të drejt, avajsi se besoj që ajo këthejt mbra pa të një ndërvide dhe nga kujtojnë që kemi qënë DC, po e them para katë, po që një mësuese shumë e mirë, shumë e komunikueshme me ne, dhe jo vetëm për t'i bërë qefjen, por që sinqerisht që ka qënë me të vërtet, në gjendej aty në që fardolloj problemi që kishim, apo në një situatë vështirë. Jo të gjitha mësuesit e bëjnë me të drejtën, ajo ishte të për e veçantë. Të falenderoj dhe të përshëndes drejt për së drejti, të falenderoj edhe mësuesit Smeralda. Falenderit. Po, Anxhe, surpriza nga familjarët, surpriza nga ishë nëzënësit, nuk e disin dje zonja e Smeralda. Unë jo më kotë ja lash atë pjesën e bukur të thot në fund të emisionit, për fakt të këtyre surprizave të një pas njëshme, dhe që nuk janë të vetme të besoj se më të madhen pritet të amarrësh, nuk e di, dhe në fund të emisionit presim. Anxhe? Sigurisht një pjesë të thave ishtë nëzënësja e mësuese e Smeraldës, që ka ishë një mësues autoritarë, dhe dinte të menaxhonte pjesën më të vështirë të nxënësve që ndoshta ishin pak më shumë probleme. A kish kuptohet pjesa autoritare ndonjëherë? Sigurisht që kish kuptohet. Kish kuptohet ai shumë nga nxënësit, sepse thonë kjo zysha njëherë qesh, njëherë na merr me të mira, pastaj zysha tregon autoritet. Po sikur unë krijova pak afeksion me zyshën, jemi pak më të afërt, pse zysha më vendosi një notë që mund tjetë mesatare 7-8, dhe ka kontradita të këti lojnë. Mosha e tyre nuk arrin të diferencoj do të njëri unë që është mësusit dhe profesionalismin, pra profesionin që ka sa i drejt duhet tjetë edhe me noton. Sigurisht që për një mësues ka shumë vështirësi. Ka shumë vështirësi se duhet tjetë pak psikolog, duhet tjetë pak prind, pak mësues, duhet ditë ketë një pedagogjit të mirë për mënyrën e menaxhimit të nxënësve të vështirë, sa ndryshojnë metodat bashkohore, sa kërkesa janë me mësuesin mbështetës në klasë, me psikologun, me marrëdhënien në shkollë, me prindrin, kontakti me prindrin. Jo të gjithë fëmijët që vinë aty vinë dhe studion në një klasë me marrëdhënie familjare shumë të mira, apo vinë nga familje të cilat kanë mbështetjen e tyre. Mësuesi është ai psikologu që kupton më mirë, që analizon, që ka një komunikim të vazhdushëm me nxënësin dhe mbi gjithashtu si që ne e kemi konsideruar mësuesin nëna e dytë. Po, a i përfshin të gjitha këto mësuese Esmeralda duke e njohur, jo vetëm si e prorëntuaj, por edhe si kolegen një kohësisht? Sigurisht që po, me Esmeraldën kemi bashkëpunim gjithë kohë. Si u prite fillimisht nga stafi, nga Esmeralda, sepse në kryet të stafit Esmeralda ka qënë, apo jo? Drejtoresha ka qënë. Drejtoresha ka qënë. Shumë mirë, sigurisht që shumë mirë, pyetjet janë pyetje standarte, ndoshta për të kuptuar shumë më mirë, por drejtoresha, vetë puna, vetë kalvari gjatë të viteve të punës të bënë që ti ta njohësh tjetrin. Tani më në ndihmon shumë CV-ja. CV-ja është ajo për cilën pasqyron dijen tonë dhe është pjesa ku ne shesim veten më mirë. Dhe duke parë në këtë kontekst, shpeshherë pyetjet më bëhen mbi këtë. E ndërkohë unë dua të kaloj ke mësuese Esmeralda për të më treguar në fakt momentin më të bukur të karierës profesionale. Atëherë, momentet janë pa diskutim të shumë dhe normalisht që vinë nga ato që shuhen nxënës. Një moment që do t'a veçoja është pikërisht fakti kur në një 7 mars, jo klasa kujdestari, por një klasë në cilën unë jepja mësim, kishin përgatitur një surpriz shumë të bukur. E cila ishte? E cila ishte dekoruar komplet klasa e tyre me lule, me tollumbace, me dhurata, si për tavolinës, të shkruajtura në të gjithë dërasën e zezë gëzuar 7 marsin, dhe normalisht një urimi veçantë që do të mbetet gjatë në mendjen time. Ndërsa unë dua ta konkuroj këtë
moment të bukur, sepse hyn nxënësit e tu në këto momente. Faleminderit. Me një dhuratë drejt për drejt, live. Përshëndetje, faleminderit që jemi me mua në këtë studio. Faleminderit. Dhuratë për mësuese Esmeraldën dhe për mësuese Anxhin. E bukur, do t'a konkurojmë. Përshëndetje. Uluni. Më e bukur. Më e bukur, Arnela. Djalin e vetëm, besoj se do t'a ulni afër mësueses. Ajde, ajdeni. Afrohemi. Do jemi pak kështu në siklet, por që do rregullohet gjithçka. Rregullohet gjithçka. Mësuese Esmeralda, ne kërkonim të konkuroni momentin më të bukur, duke ta bërë në mënyrë të drejtë për drejtë, pikërisht një surprizë nga nxënësit. Fillimisht do doja nga vajza që kam pranë, se kush është dhe qen Dajana Rahmeti dhe zysh Esmeralda ne kemi zysh letërsia. Është një zysh e mrekullueshme. Shumë e sjellshme që na fal dije. Edhe nuk... Unë e di që është pak autoritare mësuesja. Mësues është autoritar, mua më pëlqen. Apo këto fjalë duhet të thuhen në ekran, se është edhe drejtoresha ndërkohë, ëh? Edhe përballë gjithë. Ja ke thënë përballë? Po. Ëh? Ke ndonjë vërejtje për të thënë mësueses? Jo, asnjë vërejtje. Djali? Unë që Merion Baci. Po. Nga shkolla Flabina. Vërej që gjithë mësuesave të Shqipërisë gëzohen 7 mars. Për mësuesë Esmeralda në kërkoj diçka unë të më thuash. Mësuesë Esmeralda është... Sa e rrept është? Dhura? Sa e rrept është? Jo, nuk është e rrept farë, shumë e dashë. Gjithë këshu thoni sot, a? Jo, po... Por unë e di që shumë e rrept, shumë madje. Kur bëjmë nxënësit gabime, atëherë duhet të jetë rrept. Se mësuesja nuk bën asnjëherë gabime? Mësuesja... Po edhe nga bëndë një njerë në tosë. Po mi më thojni në një vrejtje, që është kjo brezë këshu që ka frikë të thotë? Një vrejtje. Mësuesja ditën e sot me i pretë me kënajsi, më ka thënë. Nuk do ndikoj fare të kënota, vetëm thujë anje, se ndimoni mësuesen këshu, më thoni pak. Një vrejtje. Keni një vrejtje? Është mirë është. Rëzysha më e mirë. Vajza? Është shumë e mirë. Kush është nota e fundit që t'ka bënë? Se mba në mund? Mba në mund mësusja? 7. Pse? E thakë, si që. Pse të buri 7, zemër? Pëse nuk është notë shumë e keqe. Hynë tek notat mesatare. S'kishë mësuar atë ditë? Jo. Vajza tjetër? Nota e fundit që ke marrë në mësuesë? Nota e fundit 10. 10. A, pra ndaj fletë këshuti, si ke marrë 10. Irizirë është në zënë se e shkëllqyre në fakt, përpishet për të ecur. Dhe unë këtë do t'i thosha të gjithve, pavarësisht faktit se këta më bënë pjesën më të lumtur dhe 7 marsit të sotën, do t'i thosha që të përpishen më shumë për vetën e tyre, të ecin, të luftojnë, sepse asnjëherë dia nuk do t'i lëri në rrugë. Mësuese Esmeralda, më thuaj edhe diçka tjetër. Ke një të meti që vërë tek vetja jote? Mos ke një autoritet të tepërt, ndoshta? Njëri pa të meta nuk ka. Dhe normalisht duke qenë pjesë e kësaj jete, dhe unë do mendoj që kam të meta. Edhe në profesion, edhe pse këta ndoshta nuk e pranojnë sot, ndoshta janë pak e rrept, ndoshta. Këta thonë të gjithë që shumë mirë, unë uroj vërtet që këtët kemë për cilur të këta, por që... Notat e dy vajzave i mora vesh, të djalit, nota e fundit që ke marrë të gjullet të rësi? Është 8. 8-a. Vajza? 10-a. 10-a. Pra, kemi në zënës të notave të ndryshme, duke filluar nga 7-a, ke 8-a dhe tek 10-a. Apo jo? Pra, edhe përzjedhe e nxënësve për të dhëruar lule ka qënë një përzjedhe shumë e mirë nga ana e shkollës dhe nxënësve tuaj. Besoj se të konkurojmë atë momentin e bukur, do të ambash mënd tashmë. Do të ambaj gjatë mënd në memori edhe vërtet i falenderoj. Falenderoj edhe stafin, falenderoj edhe të dy administratorët dhe presidentin e shkollës.
Ju uroj të gjithë mësuesve, duke nisur që nga ministre, zëvendësministre, mësuese të gjithë Shqipërisë, gëzuar 7 marsin dhe vërtet që ka qenë një surprizë shumë e bukur. Ky do jetë një 7 mars i parruar për mua. Faleminderit që ishe me mua në këtë studio, faleminderit që të njoha nga afër, faleminderit që ndam një histori suksesi me ju, sepse emisioni Me Zemër të Hapur nuk sjell vetëm problematika. Problematika do vazhdojë në ditët në vijim, për sa i përket jo vetëm arsimit, por në çdo fushë, ashtu si ne tregojmë jo vetëm histori ku ka problematik, por edhe histori të bukura. Falenderoj edhe një herë zonjën Nexhi Beqiri, e cila është në profesion edhe mësuese edhe juriste. Faleminderit, një vazë shumë e bukur dhe kuptim plot me lule në mes të të dyave. Falenderoj dhe Anxhi Pejzën me mua në këtë studio. Faleminderit. Miqtë mi, do t'ju falenderoj edhe ju për vëmendjen që na kushtua ditën e sotme. Jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën pikërisht në këtë 7 mars, por bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e studios emisionit Me Zemër të Hapur. Bashkë takohemi nesër në mesditë. Na pret një tjetër surprizë ditën e nesërme, 8 marsi.